Rëshqitjet e dheut tek vendi i quajtur Kalaja në hyrje tunazës së Pogradecit vazhdojnë të jenë kërcënim për automjetet dhe kalimtarët, edhe pse ka dy projekte për të forcuar strukturën e shpatit të malit dhe një studim gjeologjik, ende asnjë sinjal nuk ka për nisjen e punimeve. Avni Myrte, inxhinier në emergjenca civile pranë bashkisë së Pogradecit, tregon se ka dërguar disa shkresa zyrtare edhe në adresë të kryeministrit dhe ministrisë së energjetikës për të nisur menjëherë punimet. Ne si bashki jemi drejtuar dy herë kryeministrit dhe ai nga sekretari përgjithshëm i është lënë detyrë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjetikës, zhvillim Ministrisë së Energjisë dhe që të mbjellshëm këtë problem. Faktikisht janë bërë dy studime, dy projekte, një e ka bërë firma ANK, e cila solli edhe sondën gjeologjike dhe prekohor, por doli vlerë e madhe, pastaj ndryri Instituti Ndërtimit dhe ka ngelur në mes të rrugës. Unë kam një dosje plot të rëshkresat që kemi kërkuar, të ashi besim në vetëm e kemi në media, sepse nga organet qeveritare e këllëshlen. Rezik shmëria është, ja zokën në qështë madhë. Pre një viti edhe një biznes privat i zotit Arben Manelari është mbyllur, ndërkohë që a i kërkon sigurimin e pronës të ti dhe biznesit, me të cilin siguron të ardhura për 4 pjestarët e familjes të ti. Kam 3 vite që nuk funksionon fare, po të se jam i falimentuar. Një vit që të është mbyllur? Një vit është mbyllur nga bashkia, unë s'kam qarë bëjë. Po, këtu banojmë, kemi përgjë nga 97 banojmë këtu, si biznis është biznis i parëfarën të vëllit, që nga 94, e dhe në sot. Familiarisht, kjo është disa jonë. Rëtë parë të sigurët biznisi, po edhe dyta e qytetarët poshtë. Aty ka kalojnë lojnë njërës, se shkalojnë vetë një makinë, kalojnë ma unë, djarë, fëmijë, kalojnë ma njërës, lajë gjithë, komplet gjithë. Së është vetëm qëtësimi, me gjithë qytetit. Një vit më parë, pasi u bë studimi gjeologjik, u hartuan dy projekte se si mund të ndaloj shkarja e dheut për të garantuar sigurinë e jetës për kalimtarët dhe automjetet. Por megjithatë, këto dy bllushe betoni janë i vetmi paralajmërim për rrezikun.